Jam në galerinë e artit të piktorit të mirënjohur shqiptar këtu në qytetin e Lezhës në veri të Shqipërisë. Një ndër piktorët më të njohur në Shqipëri dhe jo vetëm, por edhe në Europë është pikërisht Pashk Përvathi. Siç mund të shohim së bashku, është një galeri plot ngjyra me peizazhe, të futë në një botë mrekullueshme dhe ne sot do të sjellim në vëmendjen tuaj disa nga emocionet dhe kujtimet pikërisht nga ky autori këtyre pikturave, nga ky piktor i mirënjohur. Është pikërisht ky artist i cili 4 vite më parë ka përfaqësuar Shqipërinë në delegacionin e artistëve pjesëmarrës nga Europa Qendrore dhe Lindore në një aktivitet artistik në Kinë në kuadër të nismës 16+1, tashmë 17+1. Ky artist i panelit është autori shumë ekspozitave në Shqipëri dhe Europë. Në intervistën për eksperiencën krijuese, Përvathi flet me pasion për udhëtimin në Kinë në përbërje të një delegacioni të artistëve europian. Madje, i emocionuar tek sjell mbresat e tij, ai shprehet: Kina është dashuri. Kina ka qenë dhurata e bukur e vitit 2016. Në krimtarin time kam levizur nga do, në shtete, vendet ndryshme, vendet bukura që në kalen në brez të kun, por ardhjen në Kin e pritaj me një emocion të veçantë. E kisha piketuar, si më thënë, prej kohësh një rrugëtim në Kin dhe doli fatmirësisht nga Ministria Kulturës që më dërgoj për të përfaqësuar Shqipërinë atje. Kina ishte emocion. Kina është dashuri. Me Kinën kjo një marrëdhënie që nuk shkputesh lehtë. Në zonën e Guojangut, në fshat, në komunitetin e Miao, në një vend që ruhen traditat në mënyrë të shkëlqyer, ne vizituam ato vende dhe unë pata mundësin për të hedhur në Telajo disa peisazhe që janë dhe në të pjesën e studios time që i ruaj si relike të çmuara të rrugëtimit tim artistik. Arkitektura e vjetër e Kinës me kishte joshur dhe kur e preka me dorë dhe kur e hodha me panele dhe ngjyra në Telajo, me ka krijuar një emocion dhe një marrëdhënie të pandashme me Kinën sa që sot them, Kina është nër vendet që më ka dhenë impresion, që më ka krijuar mundësin të krijoj veprat bukura dhe mbetet si një kujtimi bukur në memorien time. Atje njohëm relievin, njohëm arkitekturën, njohëm njerës dhe dashur të Kines, njerës modest, me i dashurit të tepruar për ne të paktën që e konstatuam, dhe ne u ndjem si një vend që dikur kemi thënë vërtet që miqësia e madhe shqiptaro-kineze, unë e preka me dorë në ato ditë të qëndrimit në Kinë. Unë vazhdoj të rrugtoj në kërkim të peisazheve të tjera, të motiveve të reja, dhe nga të që shkoj në një mënd saktuar, kthej kokën nga kujtimi i Kinës. Ai është mbreslenës.